Nuk Del? duhet të ekzistonte se s'kishte lëndë për të hetuar apo për të iniciuar një proces shkarkimi, se nuk ka kryer presidenti i Republikës asnjë shkelje, e aq më pak të rënd, e aq më pak krim të rënd, e aq më pak s'ka as pasoj. Prandaj kemi thënë gjithmonë nuk duhet të kishte ekzistuar ti çështje, sepse nuk ka lënd. Sipas atyre kërkesave që dikton kushtetuta. Por çfarë bëri kuvendi? Presidenti u njoftua në datën 4 se duhet të lidhur ngjarje që janë zhvilluar dhe duhet ta sillin në kujtes. Gjykata si ja sollën në kujtes. Ajo ka shqyrtuar çështjen. Pala tjetër e di shumë mirë çfarë ka shkelur, por publiku duhet t'ia rifreskojmë. Në datën 4, po. Komisioni ligjeve i bën dhe kryetari kuvendit njofton presidentin mbi kërkesën e 49 deputetëve dhe mbi njoftim se nesër Komisioni Ligje dhe zhvillon një mbledhje për çështjen e shkarkimit. As efton presidentin, as e njofton që ketë drejt për të dëgjuar, asgjë. E njofton presidentin më një herë i përgjigjet kryetarit të Komisionit të Ligjeve dhe i thotë: "Në qoftë se qëllimi i kësaj shkresës tuaj ka qenë thirrja ime për të dëgjuar, atëherë rregulloria nenin 112.2 kërkon një kohë të mjaftueshme për të dëgjuar." E drejta ime për të dëgjuar nuk mund të refuzohet, prandaj takohemi së bashku të diskutuar me këtë çështje në datën 10 maj 2021. Po. Kjo është kohë mjaftueshme. Por Komisioni Ligjeve umblot në datën 5 dhe i plotson këtë kërkesë të presidentit, as për mbushtjen e detyrimit që e ka sipas rregullores. Po i thot presidenti me shkresë, hajde nesër në orën 11, duke i njoftuar për më pak se 20 orë presidentin e Republikës. Dhe duke i mohuar kështu të drejtën për të dëgjuar. Duke i mohuar të drejtën për kohë të mjaftueshme për të përgatitur mbrojtjen. Presidenti përsërit kërkesën dhe i thotë: "I nderuar komision, kryetari i Komisionit të Ligjeve dhe anëtarët e tij, jam i gatshëm për të dëgjuar. Dëshiroj të dëgjohem, dëshiroj të vi me diskutoj me ju. Datën 10, më lutem më taktoni orarin që ju do të vlerësoni të nevojshëm dhe unë jam gatshëm të takojem me ju." Po jo, Komisioni i Ligjeve datën 6 lidhet me urdhrin të shtyr. Po. Vendos dhe bën publike, do të di kryetari i Komisionit të Ligjeve, po edhe anëtarët e tij publikisht, që presidenti këtë kërkesë e ka me qëllim që të nxjerrë jashtë afatet kuvendit. Nuk është kërkesë legjitime. T'ja kujtojmë publikut se ishte koha e fundit.